Normalizimi marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë është thelbësor për Ballkanin Perëndimor, kështu u shprehën presidenti francez Emmanuel Macron dhe kancelari gjerman Olaf Scholz në një letër dërguar presidentit serb Aleksandar Vučić, ku mes të tjerash kanë bërë të ditur se kanë ngarkuar këshilltarët e tyre për politikën e jashtme dhe siguri, që t'i ofrojnë mbështetje të drejtpërdrejtë përfaqësuesit special të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Dy këshilltarë dhe Lajçak pritet të vizitojnë Beogradin dhe Prishtinën për të shqyrtuar mundësitë e avancimit të procesit të normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Ndër të tjera, në letrën drejtuar Vučić, dy udhëhesit evropian theksuan se në ndritën e agresionit rus ndaj Ukrainës, duhet të bëhen përpjekje më të forta që perspektiva evropiane e vendeve të Ballkanit Perëndimor të bëhet realitet. Macron dhe Scholz i bën thirrje presidentit serb të tregojë vendosmëri dhe gatishmëri maksimale për të marrë vendime të vështira që çojnë para dialogun mes dy vendeve. Tensionet e fundit kanë treguar se nevojiten urgjentisht hapa konstruktive, si në nivel praktik ashtu dhe në ato politik, shkruhet në letër. Në datën 27 gusht, Kosova dhe Serbia arritën një marrëveshje të rëndësishme, për heqje ndorë nga lëshimi në pikat kufitare të dokumentit të hyrje daljeve për shtetasit e të dy vendeve, dokument të cilin Serbia kishte 11 vite që lëshonte. Por kur qeveria e Kosovës vendosi të zbatoj parimin e reciprocitetit në lidhje me këtë dokument, serbët në veri të Kosovës vendosën barikada, duke përshkazuar më tej tensionet.